Hiç që më ka dio ka që vjera jota jo. Si të bolvi drita ti më pas qyre. Po, maj dëhat mo lëjma ndrejq me u dëk ma mirë atë i gipë. E, kur u hyp nona në kali, ani të isha hyp në kali si të isha knaq, u pasha zotin. Njënën peli hyp ke Bilazimi, njënën unë edhe tejt e të mit. Pa më djegin. Po pysë djegin pak, ka farku, farku. Ta farkana ka zhim. Qaj, qaj, këto dru se i paske zgedh, si molla po t'u qaj kanë. Po, valla shumë lehtë gjasani. Po, pasha ingjën, po ka pas dru ma dredh, ta me i preje, jo bash qitu. Oj non, a po ma thirre to mësusin? Jo djali i babës, mos e prek telefonin se nuk është me lujt kë. Merr telefonin e fol me Fexhën pak. Po bab, se dje e lam babgjyshin me fol me mu, se ai krejt i trent është. Uaj mos me kon i trent, sa dish Fexha te une. Momentin që në lidhe i lajmërohesh alo Selvia në telefon edhe ki shumë lehtë. Oh, veç që ka qa? Veç që ka është, nuk ka diçka ma... Hajtë sëll masani që. Dëkten që ata lisat që jetu i rujt që sa vjet ti në rejze, a di? Me sap që ata i kish prej. Djem, Sokola, e bëhet Valdeti, bo, para juve, kur me si kësha shti. Po ka dalë non se ketë vin me ku. Thirri India Selvin telefon. Mbeti për ty. Qysh India Selvin telefon? Na jena të lyp emra për bebën tone e ti po bërtet. Shi, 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 shi. E emna për bebën tem me libër, a? Jo, gruja e mja, kom gjetën e emnin djallit. Aslan. Ata pas ka nalu me përmen gruën a gjema? Po që shto imi morë vesh kjo, mos me përmen burrin e vet, edhe unë gruën teme. Po qysh mos me përmen e bobë? Na s'muna me thonë që s'kena pas nonë kurr. Shko këshyrat shkekën tone. Dreka ka thirë gjysa ditës, a jarat. Qu magari keq. Magari së këto, atë kani. Unë e kam një ide tjetër. Pja lojna Aligjën kës me talla djalit emrin edhe për të kallëm krejt katunin. Çka janë këta emra kështu, që do me thonë Aligjën?